Pas vizitës së komisionerit të hanë Beograd, qeveria serbe ka hequr kundër masat e ndërmarra ndaj Kroacisë si përgjigje për bllokimin e pikave kufitare për shkak të refugjatëve. Vendimi u mor disa orë pasi Kroacia api kufit me shtetin serb, të cilët i kishte mbyllur për të frenuar fluksin e madh të emigrantëve. Gjatë qendrimit të tij në Beograd, eurokomisioneri për zgjerim theksoi se kriza e refugjatëve nuk është përgjegjësi vetëm e vendeve anëtare, por edhe e shteteve aspirante.